Kur në ndanë më pak se një javë nga zgjedhjet vendore në bashkinë e Kolonjës, kandidati Aleancës për Shqipërinë Europiane, Ilia Stefo, ju ka premtuar banorve të Leskoviku disa projekte me styre ndërtimin e ujselësit dhe rekonstruksion të shkollës Jani Vreto. Në mbështetje të Stefo, zëvendës kryeministri Niko Peleshi tha se vota për kandidatin e majt është vot për vimin e projekteve të nisura. Ujselësi do bëhet, posta do bëhet, në stacioni do bëhet, dhe mbi të gjitha, pra të që kam merak shumë, shkolla Jani Vreto do bëhet ashtu si që ka dhe emrin. Edhe në respekt të kryetarit të ndjerë, Ben Malo, projekti filluar prej ti, projekti fantastik i filluar prej ti për yrjen e Leskovikut dhe qendrën e Leskovikut, është sot në zyrat tona, është sot në listën tonë për të financuar dhe do të jetë fillimi i ndryshimit dhe i transformimit të Leskovikut dhe të gjithë zonës përreth. Në takimin përmbylljes të fushatës në Leskovik ishin edhe dy ministrat Gjiknuri dhe Tahiri, të cilët premtuan dy projekte konkrete për banorët. Tashi po fusim projekt për ta bërë të mundur vitin tjetër fillimin e ndërtimit të në stacionit të Leskovikut. Që dhe problemi energjisë të zgjidhet këtu një herë mirë. Disa javësh ka marrë një vendim për ndërtuar një post policie këtu. Sepse unë besoj ka nevoj për shërbimin e policis. Programi kandidatit të majt për bashkinë e Kolonjës fokusohet tek politikat për të rinë dhe investimet në infrastrukturë.